Ka bone? A? A e bone me një qërra? A? Qka ke bo? E kon ti. Qka ke dhi? A? Ata unë. E pësa nuk e pe apse? Je pës... O ambite prej zhurme sa? Përshëndetje, pra, të nderuar shikus, falinderit gjithve juve që jeni këto, live. Përshëndetje edhe të gjithë juve kudo që jeni, nga do që në ndishni, mirë se takojemi në emisionin Super Sfida! Super Sfida, pra. Omer, kush do të garoj sonte api njofton publikun? Sonde dhe të garoj ekipi i Barcelonës dhe i Realit. Atëherë i ftojmë në skenë ekipin e Realit. A pëfton? E ftojmë në skenë ekipin e Realit. Ekipi i Realit, pra, Orico, Verona, Roma, pra, ullëni, kjo është vendi juj, tani i ftojmë në skenë edhe ekipin tjetër, apo? E ftojmë në skenë ekipin e Barcelonës. Edhe Barcelona. Aj, zani! Pra, këto janë dy ekipet, Barcelona me Realin Junior, normal. E kemi pas sezonin e parë edhe ekipet për të rritur, kanë qenë Barcelona Reali. Orek, ti për Realin e kona po? Qatë sfit kom qenë për Reali, normal. Se Barcelona, edhe Barcelona më pëlqen po jo ma shumë se Reali. Po ekipi jam i zemrës e Chelsea, ama e du edhe Realin. E dënë edhe Realin, sot po garën për Realin. Po, shumë mirë. Orico, gjithë njeni është aktori më i ri, besoj në troje tona, s'po thonë veç në Kosovë, edhe në Kosovë, Shqipëri, Macedoni. Bravo, Orik, ke fillu shumë mirë. Faleminderit shumë, faleminderit. A di që thojnë të na, kur ta dënë, ta dënë. Babi ti, babin e ka aktor, edhe ati është një aktor shumë i mirë, po që nuk i ka rasti me bo fama shumë se djali, po zakonisht të vetmin sukses që do dikush është djalit vetë, ose të fëmis. Ndoshta ka i natit e fikës tjetër, po të fëmija jo. Të fëmija ka qef me pas sukses. Orik, shpresojmë pra që do të vazhdojsh edhe kur të rritesh, ti është një aktor i mirë. Faleminderit shumë, Agjenis. Faleminderit edhe Shpresoj edhe une që kom e vazhdu këto. Pavarësisht profesionet tjera dhe aktrimit po se edhe ke fillu shumë mirë, edhe po akton shumë mirë, po din me lujtë mirë, po qa është shumë e rëndësi, aktori mundet me qenë shumë i mirë, po ka njerë është fatkesisht publiku nuk e pëlqen. Teoriku jënë lidhë gjitha, edhe për pëlqen publiku, edhe është kalun mirë, edhe është në serialin ma të mirë. Qa ka shia. Bleronën e kemi këngëtare. Mirë se ke orë Blerona. Mirë se jo gjeta. Blerona ka fillu edhe kjo shumë shpejt me do këngë të reja dhe shumë famshme në rjetën e fëmijëve, dhe pse na të mëdhejt nështë nuk i ndëgjojnë, por është duke këndu shumë mirë. Bleron, të urojmë sukses e ty në profesion tonë. A do me vazhdu profesionin apo e kivi që si hobi? Se di. Shpresoj që qëfar do profesionit kish tjetër, edhe këto sa do pak me Leon anash. Leon Drimi. Leon Drim, na një prej gara për i sfida, që atë pëlqen ty të sfida? Basketbolli. Basketbol, Basketbolli me trampolin, ma shumë. A trampolin. Nëse ato nuk e kemi një lojë me basketbol, shpresoj që të fitojsh pika të për ekipin e Realit. Inshallah. Edhe Barcelona, Barca, e kemi nënën e Majt.
Alzani, Erona dhe Aldini, a dini çfarë përgjegjësi e keni ju ajo? A di që me bo me hupjo nesër kur dilni në shkollë, cëllën shkollin e? Dardanis, apo? Jeni të gjithë njëjtë shkollë. I pasit edhe shkollën këta, po? A kanë ardhur një për krahë? Po. I përshëndesim. Jo paski dy probleme. Një probleme keni këtu me bu me up, këta silon me dalë për i këtuit. Edhe problemi tjetër në qytet kur dilni me bu me up Barcelona më zë. Kështu që jepni, të dy ekipet garojnë të shojmë tani cila është sfida e parë. Super sfida mundësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax o njerëz. Tani po e hapim emisionin me lojën e parë hokej në bari. Këtë lojë me siguri e këni po ju, apo? Ju ka rrotë gjithë me po? Po. Nuk është që e këni po, këto ma ndrysha. I keni gjithsejt 3 raunde, se cili do të garoni njëri kundër tjetrit. 1 minutë i keni kohë, brenda 1 minuti duhet ai që jep golla më shumë edhe fiton raundin. Raundi ka 5 pikë, 3 raunde nga 5 pikë. Për gjithë në kush me kam polun, po më duket të riku me Alzanin një gati, apo? Shkojmë, edhe ju tjertë muni me ardhë më afru, mi ndimu me përkra ekipin e ju. Do me thonë, e prit një kandanin, qofë se del topi jashtë, keni kujdes, qofë se del topi jashtë, ardhë është që javë gjumë tjetër, mos vraponi mas ati topit. Për ndryshet, ju të regoj, dhuratat i keni atje humësi edhe kush fiton edhe kush humë. Veturat i keni nga Vardemi, aj që fiton ekipi, dërsa nga Frotex i keni dresat e kombëtarës. Gati jema po, e presim kandonin, let filloj raundi i parë, sfida Oriku kunder Alzanit. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Ka filluar raundi i parë, të shohim kush do t'jetë më jaftë, Oriku apo Alzani. Në këtë 1 minutë kohë, cili do të shënoj më shumë. Vazhdoni me lojën tërkohën, keni edhe 45 sekonda, mos luani me këmbë. Alzana, afroju pak. Dimoni ekipit. Goli i parë. Vazhdo Rik. Shënon Alzanit, shohim a do të arritë të barazoj Oriku. Edhe 22-3 sekonda Orik. Vazhdojeni lojën. Ja, Alzani shumë afër të shënoj edhe njerë. Ja afrohemi 10 sekundave të fundit, 9, 8. E barazoj Oriku në sekundat e fundit. 1-1 jeni. Tani i raundi i dytë. Bravo Orik, sekundat e fundit si basketi i fundit që ke peja me Prishtinën. Ktheu në pozicion, Erona dhe Blerona, në pozicion e presim countdownin, edhe fillon sfida, publiku një mbështetje gjithë. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Fillon edhe raundi i dytë mes dy vajzave, Blerona dhe Erona. Duhen me njëra tjetër, ja kushëron. Rezultati 1-1, pra 40 sekonda para fundit. Shohem kush do t'jetë më e mirë në hokej mbi bar. Betet rezultati barabartë. Ja kush goli i dytë për Blerona. vazhdo. 2-1, vazhdo Erona. I ke edhe 20 sekonda për të barazuar. Shkoj me topin tjetër. 10 sekundat e fundit, 8, 7. Bravo, rezultati barabartë. Nuk arriti të fitoj asnjëri ekip. Tani i raundi i tretë.
lëndrimi kundër Aldinit. Let filloj countdowni, këta në pozicion, 2 raundet e barabarta, raundi i 5, tretë, 4, 3, 2, 1, 1. Loja starton. 1-0. Me njerë ka shënuar lundrimi, qojmë atë të arriti. Barazoj këtu të barazoj Aldini. Edhe 40 sekunda dërë në fund. Lundrimi edhe më tej është 1-0 në e përsi. Ja 30 sekundat e fundit, duhet gjithsesi të barazoj Aldini. Mos luaj me këmbë. Gol! Numërohet gol. Golin e dytë Aldini, Aldin. Vazhdo. 3. 3-0 për lundrimin. Deri tani 10-10 janë me pikë të dyja ekipet. Këtu duket se do t'i fitoj 4-0. Përfundoi pra loja e parë okej. Fitoi raundin e fundit Reali, ndërsa 2 raundet barabarta. Loja e radhës është kjo. Loja e dytë pra, llogaritja e shpejt. Ju të gjithë garusit duhet të keni aftësi për të llogaritur shpejt edhe sakt. Ju del një detyrë me 10 shifra, e keni vetëm e mbledh, nuk është edhe aq e vështirë, po ai cili i pari e zgjedh këtë detyrë, shkon e shtyp gongun. Nëse e keni gabim, pikët shkojnë te kundërshtari, ekipi tjetër. Duhet garoni njëri me tjetrin, edhe nuk keni drejt me ndihmu njëri tjetrit. Është e qartë, e janë te tabela, të parët që do të luajnë, kush po luni pari lëndrimi. Lëndrimi kundër Eronës. Lëndrimi dhe Erona, e presim detyren e parë. A pe shifni atje? Vetëm zgjidhjen, nuk e shkruni detyren, vetëm rezultatin e shuni. Okej, gjithçka është gati, mundem me fillu me njerë. Mos u ndalni nëse njëri e prek gongun, tjetri nuk arrin ta prek gongun, zgjidheni detyrën. Për qëndrim edhe kontrollojën e ma mirë. 3, 2, 1. Loja starton. Ja, kjo është detyra e parë për lundrimin dhe Eronën. Erona, shkruaj më afër vetit, nuk i nevoj me shku atje larg. Vazhdo ma ofër këtu, nuk i nevoj atje, si numërojnë ananimin. Pra, kush e zgjidhi pari detyrën, shkon drejt gongut, mirë po duhet jeni të sigurt se e keni zgjedhur ashtu siç duhet. Matematikë e thjesht, me plus. Shohem se kush do t'jetë më i shpejt dhe më i saktë, është lundrimi më i shpejt. Lundrimi e përfundoi. Shohem edhe zgjidhjen, ta kuptojmë nëse lundrimi ka qenë vërtet i saktë. Çdo zgjidhje drejt 5 pikë për ekipin. Dhe fitoria i takon kujt? Lundrimi pra e fiton Jo, raundin e parë. gabim. Apo jo? Gabim, fitoria i takon ekipit Barcelonës. Vetëm një numër e ka pas gabim. Ju thash edhe një herë për qëndrim, edhe shkruni ma ofër, nuk shkruj këtu, nuk keni nevojë atje me shkrujt. Edhe kontrollojnë e ma mirë para se me shtyp gongun. Apo qysh doni, bani asgjë në vetë problemin, ta shohim edhe detyren e dytë. Jo. Ja, ku është edhe detyra e dytë pra. Shohem se kush do t'jetë më i shpejt, Blerona apo Alxani. Raundi i parë i takoj Vazhdo ma pu, ekipit të Barcelonës për shkak të gabimit të lundrimit. Shohem tani kush do t'jetë më i saktë dhe më i shpejt. Publiku pak qetësi, lutem, nuk jeni këtu në odë.
Edhe më tej vazhdojnë ta zgjidhin detyrën Alzan. Mos i tregon. Nuk kam të tregon se i humbë. Mos i tregon. Shumë afër edhe Plerona, Alzani pak më i shpejt. Alzani! Do ta prek kongun i parë. Ta shohim zgjidhjen, ta kuptojmë nëse ka Bravo qenë Alzan. Shohim tani. i saktë Alzani. 4, 7, 5. Gabim, ha? Gabim! Prav, gabim. Ku është Tani- profesori matematikës? Nuk i kam mësuar në pension në garë. Shkojmë me detyrën e tretë. E qysh me këshyrën e? Pikët këtë herë pra i Afro takojnë ma Real afër. Madridit, Okej. baraz 5. Do me fshi qysh. Vetëm kontrollojën e mos e shtypni gongun pa e kontrollu se apshe që pe hoqni. Shkojmë me detyrën e radhës. Oriko kundër Aldinit. Ja ku është Hajde, detyra e filloni. radhës për Orikun dhe Aldinin. Shohim kush është më i aftë në matematikë. Mos i tregoni mo, mos falni. Mos falni, jasni unë. Se ju e bot punën e ju e shumë mirë, e kërë edhe tjetë më sani. Aldin, je ndalë diçka. Ke marrë pjesa? Pëni me, a? Unë li mja? Oriku! Opa! Bravo! Oriku e shtypi pari gongun, ta kuptojmë tani nëse ka qeni sakt në zgjidhje të detyrës së tij. 0, 5, 7, 4, 9, 6, Orik! Se Orik! Se unë gute, të thash me kontrolluar një. Jo, gabim e kënë. Gabimi vockël nga Oriku. Jo mirë më ragji. Mira! E sakt 5 pikë Oriku. Jetë me Oriku 5 praj për fitoj. ekipin e Real Madridit, apo? Po Realit 5 pikë Oriku. Lëndrimi edhe pse pas ka marrë pjesë në për Olimpiadat Matematikës, në studio këtu i ndodhe krejt ndryshe. Edhe pak për i vjeni nati pse humba bashkë matematikën e kom përqefi. Kështu që edhe ju ngotet, edhe pse të mirë ishtë matematikë, për të Alzani veç për një e hube, apo? Ti, Eron? Ti fitove. Aldin ti? Se kryva. Ti sa rrite me përfundu. Nejse, hera tjera, le ta dini që pa tjetër edhe një detyre keni edukim. Kështu që rezultati është 25 me 15 për Realin. Ekipi i Realit jepni forca, vazhdojnë mbojnë rezultatin, dërsa ekipi i Barcelonës mos u dëshkroni, ka shumë lojë, mundeni brenda lojës me këtë rezultatin. Loja e radhës është kjo. Loja e tretë, një lojë që dojnë fëmija shumë, nuk e di ju a e pëlqeni. Qysh e pëlqeni edhe tjertë, është lufta me Aztek. I keni 5 raunde, se cili raund nga 5 pikë. 3 raunde keni obligative me lujtë se cili. Edhe tani e zgjedhni ato 2 raundet e fundit kush do mundet me lujtë. E keni po apo këtë lojë? A jeni gati për këtë lojë? Okej, shkojmë të vendi atje. Kush do të luaj i parë jenis? I pari Alzani po ka qef me Orikun me lujt një lojë. Veç kështu. Omeri po me. Ky Omeri më falë. Omeri dhe Oriku. Kujna mi jep të pikë? Hajde të shohim kush e ka ekuilibrin më të mirë. Jep Alzan! Super sita! Jep e shumë. Hajde mërë Alzan. Shohë Omer. Orik! Erzoj! Bravo, Omeri. Oriku kundërt? Jo, Leotrimi. Leotrimi, hajde Leotrim. Leotrimi kundër Alzanit, raundi i parë. E filloj me countdown. Rrim pozicion ato, pozicion. Le të filloj countdownin pozicion.
Rini poshtë, kështu. Kështu, qas. Edhe ato. Aldan, rreth sigur kë. 4, 3, 2, 1. Loja starton. Fillon raundi i parë, lundrimi kundër Alzanit. 5 pikët e para për ekipin e Para Alzanit Barcelonës. dhe Barcelonën. Raundi i dytë, Aldini kundër Orikut. E presim countdownin, rrim pozicion Orik. Rri sigur kë. 5, Po. 4, 3, 2, 1. Loja starton. Shohem tani çfarë do të ndodhë në raundin e dytë. Oriku kundër Aldinit. Op! Ka mikrofoni, probleme teknike. 10 pikë për ekipin e Barcelonës. Raundin e tretë Ka ushtyp një pulla qako. që vjen e doni. E dona pja rregullon mikrofonin. Vazhdojmë në lojen. Le të filloj countdowni për raundin e tretë. Lerona kundër 5, Erones. 4, 3, 2, 1. Loja starton. Ti shohem tani dy vajzat, Lerona kundër Eronës. Leron. Apo dënë edhe njerë. Real Madridi po dorëzohet shumë lehtë. 3 raunde i keni përfundu, ta është zjedhë në kush doni. Raundin e 4 dhe 5. Kush doni zjedhë? Edhe njerë vajzat. Hajde Blerona dhe Erona. Le të filloj countdowni 5, edhe për raundin e 4, 4. 3, 2, 1. Loja starton. Një tjetër round, shohem a do t'jak mirët Lerona Eronës apo jo. Mos e qëlloni në kokë njëra tjetrën. Pak ma shumë. Kap në mirë jastekun. Op, op, op. E fitoj prap Erona. 20-0 për Barcelonën. Tani Shojmë raundin fundit. Leondrim ktheje rezultatin. Ktheu në Dhe pozicion. prapa lundrim. Le të filloj countdowni pro. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. A do të arrit ja fitoj pikët e para, lundrimi e ekipit të tij apo jo? Bravo Leondrim. I fiton 5 pikë për ekipin e tij lundrimi, 20-5 përfundon kjo sfidë. 20-5, të shohim tani rezultatin e përgjithshëm. Orik? Oriku gjithë i fundit. Au lëndova ju? Jo be! Jo be veç aktrova, thuj, ja bona qefin. Mikrofoni. Veç ja bona qefin, thuj Aldini se su... Jo be S'kesh as mikrofoni rrezik. pat. Pra përfundoj edhe kjo sfidë, ndërsa loja e radhës është kjo. Super sfida mundësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax o njerëz. Loja e radhës pra është e pa qartë, me siguri e dini, është tip quizi. 5 raunde i keni, se cili raund i ka nga 5 pikë. Në momentin që e gjeni se kush është në fotografi, ose qëfar është në fotografi, shkoni e shtypni gongun. Kush e shtypi pari normal që e fiton drejtën me e përgjigje, po nëse e ga bëni, fiton kundërshtari njëri ekip apo tjetërin. Qartë e keni lojën apo? Pra, le të filloj loja e pa qartë, shohim tani fotografinë e parë, se cila do tjetë fotografia e parë e kësaj loje. Omer, hajde na kalojmë kënej. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Shohem kush do Lerona, t'jetë më i shko dhe pak shpejt më për ta përpara. kuptuar Ona është del, ona se është çfarë jonë me. shihet pranë fotografisë së parë. Kush e kupton?
E prej gongun Aldini. Aldini i pari. Orhani te kafeni. Kush është përgjigja? Orhani. Fatmir Sfahiu e kanë dhënë përgjigjen. E saktë është. Fatmir Sfahiu. Dihet që dojnë fëmija Publiku ju lutem qetësi mos jepni përgjigje. Shumë shpejt edhe e gjetën. Tani ju kisha lutë publikut pak ma qetësi, publiku vetëm pak qetësi, është kjo lojë që këta duhet me lujtë. Edhe kur të përfundon ose kur të fitojnë, atëherë mundin me përkro. Le të filloj edhe fotografia e dytë. Përqendrim Reali, përqendrim Barcelona, 5, fotografia e radhës është kjo. 3, 2, 1. Loja starton. Shohim tani fotografia e dytë. Raundi i parë shkoi për ekipin e Barcelonës. Kush do ta kuptoj se çfarë fshihet në fotografinë e dytë, më shpejt dhe të shkoj drejt gongut. Erona është më e shpejt, Erona, kush është? Majlinda Kelmendi. Majlinda Kelmendi dhe E Erona. sakt! Për shumë pak, Oriko nuk arriti ta shtyp gongun. Tani fotografia e radhës është kjo. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Tani fotografia e tretë, lusim edhe njerë publikun, mos jepni përgjigje. Publiku qetësish. Kush do ta kuptoj më shpejt, se çfarë fshihet është Aldini. Aldini, Hajde, shumë Aldin. i shpejt. Rita Ora. Rita Ora. Jo, Pasak. Përfundoj 5 pikë. A peshini që Omeri gjithë na jep fat. 5 pikë. Pikët dite për kush është ekipin ajo? e Realit, pra. A e dite dhe tja? Po, e pëse s'kishe me shtyp gongun para këty, në mja fitu 5 pikë. Pra, Omeri ishte në fotografi, e gabuan ekipi i Barcelonës. Fotografia e radhës është kjo. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. E tani fotografia e katërt. Shohim se kush do ta kuptoj më shpejt. Është një figurë e njohur. Shumë e njohur. Është Erona që e prej gongun. Spidermani. Spidermani është e saktë. Shpejt e Rona. E presim edhe fotografinë e radhës. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Dhe ja ku është edhe fotografia e fundit. Shohim se cila prej ekipeve do ta kuptoj më shpejt se për çfarë bëhet fjalë dhe ta prek gongun, mos u ngutni. Është Oriku që preki pari gongun, Orik shkoj me përgjigje. Kush? Iron Mani. Iron Man. Jo, Orik, O, jo. buta. Buta. Pikë të reja për Barcelonën. Bravo. Oriko Rico pa një po na sjell show. Nëse, edhe pse humbe.
rezultatin e përgjithshëm e shohëm pas pak. Rita Urat, ja. A dite çka tha Aldini? Pero me renta ty ta Rita Urat. Dita që është Pra dhe publiku Reali Barcelona. Pra të dashur shikues kudo që jeni, edhe ju mund të jeni pjesë e audiencës, rezervoni vendet, e janë në studio, e shijoni edhe ju garen, sikur publiku këtu në studio. Loja e radhës është kjo. Loja e radhës pra është një lojë e re, helikopter, quhet, e I keni obligative dy gjëra, edhe me gjujt kosh, me shënu, edhe me kërcy. Do të garoni njëri ekip kundër tjetrit, njëjtën kohë, dy I shërbeni me topa, njëri duhet futet në fushë këtu, edhe me lujt. Prej këtujt keni me gjujt me jap kosh. Në rast se ju prek helikopteri, ju humb një pikë. Për ndryshe janë 4 ronde. Keni kujdes se ky njerë sillet anën e keni për para, një rond mrapa. Do më thonë rëni sa ma unë është, që me po helikopterin mos mi ju prej. E keni qartë lujen? Gjithçka është e qartë, I keni 4 ronde, se cili rond I ka nga 5 pikë. Letë filloj kandamni për sfiden helikopter në Super Sfida! 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Fillon raundi I parë mes lundrimit dhe Aldinit, shohim kush do të jetë më I saktë dhe më agil në kërcime. Mundoni të jeni më të saktë, pasi që nëse nuk shënoni asnjëherë, do t'i ndani pikët dhe mundoni të mos ju prek fuza e helikopterit. Ja ku është pika e parë për lundrimin, Aldini. Aldin qëndro më mes. Shko ma për para, Aldin, pak ma për para shko. Edhe 25 sekunda I keni të dytë. Gjuajni topin më shpejt. 15 sekunda, 1-0 për lundrimin edhe më tej. Shenim... Opa, iki kamera, merë! Përfundoj pra rondi I parë, fitoj ekipi I Barcelonës, Aldini arriti të fitoj. 4, 3, 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Fillojnë 60 sekundat e raundit të dytë, Blerona kundër Eronës, kujdes. Blerona ktheu ka shtaka, mos kthej mbrap. Këtu ma brenda. Edhe 40 sekundat er në fund. Këtu ma brenda, qartë. 1-1 është rezultati, mos ja gjuni ka 2 topa. 2 e ka... Edhe më tej 1-1. Kush do ta shënoj koshin e dytë, shohim. 15 sekunda der në fund. E ka... 10, 9. A ka prek helikopterin e herë këto? Këto a ka prek. Bleronin e ka prek 2 herë, do me thonë I hiqen 2 shënime. Fiton prap, jo vetëm 5 piki fiton. Prap fiton Barcelona.
Gati jemi për raundin e radhës. Le të filloj countdowni. Le të filloj countdowni. 4, Loja e radhës, helikopter, 1. Loja basketball starton. në helikopter. Aldini kundër lëndrimit. Vazhdo më rejnë lëndrim. Shohem tani Solide. a do të arri lëndrimi ta poshtë Aldinin. Aldini veç është prekur njerë nga pengesa. Edhe më tej nuk ka si kosh. 30 sekunda dhe në fund. Edhe 15 sekunda. 10. Raundi i tretë i takon ekipit të Real Madridit. 5 pikë për Real Madridin. E ka prek helikopterin e era toni i qet një kosh. Po. 3 kenja? Okej. Edhe ashtu pas kam fitu këta. 5 pikë për ekipin e Realit. 5 në qitë raundi fitu. Gati jemi për raundin e fundit. Ajni gati dy ekipet. Publiko ajni gati. Le të filloj sfida. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Tani në duel me njëri tjetrin, lundrimi dhe Erona. Nga 1 minutë kohë. Fernanda dhe për herën e dytë Erona. 35 sekunda dhe në fund. Koshke. 25 sekunda. 3 shënime Rona. Sonano njerë lundrimi. 15 sekunda të fundit. 10, 9, stop. 5. Fitoria sërish për ekipin e Real Madridit. Përfundoi raundi 4 e fitoi Reali. Oriko, lëndrimi edhe Lerona e fituan. Ndërsa unë Alzoni s'kemi lujt hiç këtë lojë, e lujnë tjetër herë, apo? Me Omerin. Po më përzihet Omeri me Alzonin. Pra, loja e radhës është kjo. Pra, jemi në sfidën e radhës, loja e radhës është shpërthimi i balona, ndërsa rezultati deri me tani është s'pe tregujmë hiç, a? Apo keni qenë me tregua ju? 65 me 45. Kjo, Nuk dihet hala rezultati përfundimtar a Gjenis. jo, shumë larg jena. Jo. Kështu që kjo lojë ka 3 raunde, 3 raunde nga 5 pikë, do me thonë muni mjë afru vetëm 5 pikë tani e përsi. 3 raunde i keni nga 5 pikë, keni obligative me lujtë se cili nga një raund, 5 gjujtje i keni, gjuni një në ekip njërë tjetri. E qartë, e janë i ka. Loja shpërthimi balonave, këtu është pozicioni, ju i merrni të kuqet. Kush, na? Po, i pari leo trimi, lëndrimi. Okej, edhe një... Vish pak qëtësi u lutë nga publikut. Vish pak qëtësi. Edhe një gjë më se harroni. Ju i keni balonat e kuqe, ju i keni të kaltërta. Në rast se i shpërtheni të kaltërtat, ju numërohet aty një. Edhe ana sjellë as njëjtë. Kush po lun? Ti me këto, okej.
shkoni veç pak ma mbrapa, jo? Hajde ju dy. Barcelona i ka të kuqe Real Madridit E kalë, presim, po. po, Barcelona të kuqe, se edhe kështu këta janë të kuqe dyshysh. E presim kandonin, pro, mos zitoni, këtu nuk është me minutazh. Dal nga dole. Për qëndrim, le të filloj sfida, kandoni. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Mos unë gutni, ko keni sa të Lëndrimi i doni. pari. Arzani gabimisht, apo? Jo 5 pikë, po shenim, do me thonë logaritet një. I kish për ty të këtyne ju nëmërot. 2, 2-0 për ekipin e Realit, 3-0. 3-0, 3-0, 4-0. 4-0 Alzan, Ah, edhe nga një tentim apo 2, 5-0. 5-0 për lundrimin, Ah, edhe një tentim tjetër. Nuk ka shenim. Hajde Alzan. Alzan. Opa! Bravo, Alzan. 5-1. 5 pikë pra i fitoj Reali. Jo, 3 keni me lujt. Se cili e ka nga një round. Balona në besin këtu që janë. Tani o Rico kunder Albinit. Shohem pra raundi 2 lojës për të i balonat me shigjeta. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Orek, ka dalë, Orek më sëngu. Largo pak që ja vendin. Din vend, e, ku e më s'gjellë Pritit nere, okej, largo. Gjujti, tani gjujti. Për qëndrim, dal nga dole, më sëngu. E kuqja, një. I sakt Aldini, ta shojmë Orikun. Orek vret. 3-0 për Aldinin. Më sëngu, Orek, vish pak largo. Mos unë gutni të dytë, keni kosa të doni. Dil në vend, pozicion mirë, më sëngu. Nuk është me sekunda. Hajde, Orek. Opa! Gjuje pak ma shumë. Hajde, Aldin. Vish pak largo. O, Rico! 3-1. 3-1. Nuk ka shënim. Tani edhe raundi 3. Pes, Le të filloj kandoni. 3, Mos zitoni vend. Qënë arrendi njona tjetës. Dal nga loja dole. starton. Gjithçka gati për raundin e tretë. Do të luajnë vajzat Lerona kundër Eronës. Shohem cila është e para. Erona. Kape në mes frigjetën, mos e kap ashtu. Erona, mes. 4. 1-0 për Bleronën. Po. Nuk ka shënim. Edhe më tej 1-0 për Bleronën. Barazot 1-1. Tani e Dhe kem, ndan pikët, apo jo? po, ndojnë pikë. Dërsa, tani unë e Omeri e kem një loj. Ka so gjujtja me? Sa? 2 gjujtja një? Hajde, Omer. Emisionin e kalun, Omeri ka fitu. Ka dalë. Hajde. Nalë të shën. Jo.
Jo, s'gashën, hajde edhe nga një. Omer, s'qenka, nuk është shumë e ditë, ha? Omeri pak më afër. Hajde, Omer, ti ma oferon e mala. Qatu, hajde, prijetën. Hajde, ti pori. Oh! Dy emisione, Omeri fitoj kundër meje. Përfundoj pra loja shpërthimi i balonave, atmosfere publikut. Kemi ardhur të një loj, Oriku sa po i po, shqishet atje u gëzuk shumë. A kam pas problem me t'i largu shqishet beberon ata? Jo, po, zdi. Shumë po të pëlqena? Mishtin marak. Po, Zdi. Oriku e ka shumë qef këtë loj, besoj edhe tjertë. Loja ma e pëlqy ma që nis me të thonë. Okej. Atëherë pra, t'ja spjegoj rregullat e lojës. Do me thonë, të tret jeni në garë, se cili e keni nga një shisha atje, dur t'i keni t'lidhura, edhe gara bot kush, po i pil ma shpejt, relax pije keni brenda, nuk keni qumsht. Kështu që knaqen edhe duke pi, nuk keni drejt me prek me dorë vetëm me gojë. Në rast se ju bie në tokë, shtrino, gjene variante në mënyrën, këtheno përpije qysht moni, do me thonë me pi ma shpejt. Të tre garusit duni me përfundu për me fitu lojen. Loja i ka 10 pikë. Është e qartë, apo? E qartë është loja, pra relax, pia e shpejt rëni këtu, okej? Kur fillon kandoni, tani vrapani. A e një gati, apo? Gjithë që është gati, loja me pi shpejt, relax, kush po pin ma shpejt, let filloj kandoni, let filloj... Luftë e madhe për dhuratat e Vardenit dhe protektit. 4, 3, 2, 1. Loja starton. Nisën të dyja ekipet. Kjo lojë strategjisë. Mos e prekni me dorë. Shtriju, Alzan. Deri tani Erona dhe Blerona më të shpejtat. S'ka me dorë, Orek. Qo bo? Këta priza, ku e tjeto? Ku e tjeto? Vazhdon edhe më tej kjo sfidë. Shojmë duhet të tre garuesit ta përfundojnë pra që të fitoj ekipi tyre 10 pikë. Momentalisht probleme për të gjithë. Alzoni e ka hongër cuclën. S'po mundu me rregullu, s'di qa i ke po. Ma me dorë. Enis. Shikoja e përfundoj Erona. Po. E ka përfundu. Vazhdani. Orik, mos e prek me dorë, Orik. Qite nalt, Alzan. Alzan, qite qati. Pra të tre garuesit duhet t'japin fund lëngut të firmës Relax.
Jo, ti. Vazhda. Shkojmë Alzan. Aldin o ju, Aldin. A është ndonjë tjetër afër Enis apo jo? Oriko është ofër. Aldini më duket, Oriko edhe Lerona. përfundoi Oriko. Edhe pak e ki, edhe pak. Edhe Lerona është shumë ofër. Aldini e ka përfunduar. Okej. Ka mbetur vetëm Alzani për ekipin e Barcelonës. Edhe Lerona duket se e ka përfunduar apo jo. Po, Lerona. Po, Lerona. Dhe tani lufta mes Alzanit dhe lundrimit. Shohem kush do t'jetë më i shpejt. Mo me dur. Lundrim, mos i përdor duar. Shumë ofër është lëndrimi. Shumë ofër. Edhe pak, vesë edhe pak ka bit. Edhe pak. Përfundoi. E fiton këtë sfidë ekipi Real Madridit. Përfundoi pra edhe kjo lojë shumë interesante. Një lojë qesharake. Au lëdhet ha? Me pikin i pijen i knoqa po. Alzon e pa dyer një problem që ju prish apo e hëndrë? Se di që është Edhe lëndrimit e pati të njëjtin problem, po desh me andru ka pakun, dërsa loja e shohim rezultatin edhe loja e radhës është kjo. Pra, loja e fundit është loja sy mbyllas, rezultati deri me tani është 75 me 65 për Barcelonën, në përsi janë vetëm 10 pikë, ndërsa kjo lojë ka 15 pikë. 3 raunde i keni nga 5 pikë. Ekipi Barcelonës duhet ta fitoni të paktën një raund për me fitu, ndërsa ekipi Realit duhet me fitu 3 raunde për me fitu garën. Nuk është loja e limitune. Ju dy bashkëlojtar duni me orientu Orikun. Durt nuk u dzani me prek, në momentin që e prek ulsen me dorë e humb lojën. Do më thonë nuk ki drejt me dur me prek. Me kom poa, me dorë ju. Me dorë ju. A jeni gati, me dorë s'keni drejt me ko. Hajde, le të filloj countdowni. 5, 4, 3, 2, 1. Orientani. Loja starton. Ka filluar raundi i parë. Hajde ko. Qetësi publiku ju lutem. Tregojni Alzanit ju. Pulsja ju, Barcelona ka këtë Reali atje. Publiku qetësi. Maknej. Qetësi, ndaluni. Toni mani. Publiku qetësi ju lutem. E ke prek me dorë, unë belujën. E preku me dorë. Thashun e shumë shqipju thash me dorë. Te presim nga regjia,
Po, e ka prekur me dorë. Po. A karikën zot me prek me dorë. Po ju thashën e me dorë, s'van me prek. Gati jemi e presim kandonin edhe për rondin e dytë, mos e prek një ulsen me dorë. Me këmba, me trup, prekne jo me dorë. 4, 3, 2, 1. Loja starton. Shohem tani kush do t'i fitoj pikët, qetësi, publiku ju lutem. Na kam vetë edhe rondi 3. Rondi 3, pra loja si mbylla zgjeje ulsen. Qojmë derona do të arriti ta zgjeje ulsen. Vish pak, okej. Jemi gati pra dhe për rondin e fundit. Okej. Letë filloj kandoni. Dram e madhe, të qojmë kush dhe tjetë fitu si këtoj gare. 4, 3, 2, 1. Loja starton. Shohem kush do t'i fitoj pikët. Fitoj Verona! I fiton këto pikë ekipi i Realit. Përfundoj sfida për sonte. Qojmë tani rezultatin përfundimtar. Dërsa kush është fituesi, e presim rezultatin, i shpërndajmë edhe dhuratat. I keni nga Vardem dhe nga Frutex, Golden Eagle dhe Relax. Rezultati për... Fitoj Dardania! Bra, ekipi Realit i keni dresat e kombëtares. Dresat e rritë kombëtares i keni ekipi juaj. Ndërsa për ekipin fitues Vardemi, në qofë se ju duen me ndru në gjyrat, ku janë dy garusit i Alzan, në qofë se do një gjyrat tjera, Vardemi është në Pushkosov këto edhe keni të Hotel Grandi. Okej? Urime juve fitus, urime dhe juve. Tani e kemi orek, edhe dy ekipet e kemi fotografin përshëndetse. Ndoshta e dini. Pra të dashur miq, juve gjithve që jeni këtu, faleminderit shumë për këtë atmosferë, edhe juve kudo që jeni teleshikues të nderuar. Pra kjo është Super Sfida, Junior Sfida. Nga këtu ndohemi deri javën tjetër. Miru pashëm nga Super Oriki kundër Albinit. Shkoj me përgjigje. Iron Man. Iron Man. Jo. Buta. Jo mirë më ragji. Mira! E sakë 5 ditë rifu. E çfarë shihet është Albini. Aldini, Hajde, shumë Aldin. i shpejt. Rita Ora. Jo. Pasat. Jo.